Ashtu si kundë dhe me energjinë. Dhe ndërkohë që nafta është një element i goditës për gjithë ata që kanë makinë dhe që shkojnë edhe shofin çmimin atje në tabel dhe duhet nxjerrin lekët nga xhepi. Po kaq problem është edhe energjia. Por nuk është problem vetëm për ata që kanë makinë, është problem për të gjithë dhe nuk është po kaq problem në aspektin sasior, se është shumë më tepër problem. Dhe ne e kemi ndaluar, i kemi vënë mburojë financiare çdo familje dhe ja kemi ndaluar erën, furtunën e rritjes çmimeve të energjisë t'i preki. Po kjo nuk do thotë që fortuna nuk ekziston. Dhe kjo nuk do thotë që ajo mburoja përballet çdo muaj kur pritet fatura me fortunën, për të mos e ndier asnjë familje dhe për të mos e ndier asnjë biznes i vogël, të cilët paguajnë njësoj siç paguanin përpara krizës. Po ato janë para që ne i vëmë dispozicion nga arka e shtetit. Dhe pyetja është shumë e thjeshtë. Nëse ne do të ulnim edhe taksat e naftës, siç thonë, se pa u futur në ato të ushqimeve të tjera që pastaj do të shkonim në falimentim me një herë. Me çfarë do të financonim ne këto nevoja? Apo ka edhe një mënyrë tjetër, të rrisim taksën e biznesit vogël. T'i vëmë biznesit vogël 20% të VSH prapë siç e kishte përpara se sa ne të vinim me këtë masë të re dhe t'ja kthejmë prapë, t'ja bëjmë 10% siç e kishte përpara se sa ne të vinim qeveri. 10% taks mbi fitimin, 20% të VSH, edhe pastaj diçka kompensojmë. T'ja u vëmë dhe të gjitha atyre që kanë rroga në Shqipëri 10% mbi rrogën siç e kishin, dhe edhe aty kompensojmë patjetër. Se biznesit madh ne ja kemi rritur taksën. Se e kishin njësoj si të tjerët, e kemi bërë 15%. Po jo, ne nuk i bëjmë këto.